Olte Curri ka njoftuar sot se aktori italian Massimiliano Varese do të futet në shtëpinë Big Brother VIP Albania që të ballafaqohet me Heidin. Me anë të një story në Instagram, ai shkruan se Massimiliano do të hysonte në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, që të serohet me Heidin. Raporti që Heidi kishte krijuar me aktorin italian në Grande Fratello mori përmasa të mëdha në të gjithë shtetin italian. Kjo pasi aktori vazhdimisht ushtronte trysnim mbi Heidin, duke i kërkuar llogari për dëmtë të tjerë që qëndronin afër saj. Dhuna verbale u përshkallëzua çdo ditë më shumë derisa në Grande Fratello u fut babai i Heidi, i cili i kërkoi asaj të dilte jashtë pasi shëndeti nënës së saj Lailës ishte përkeisur pas kësaj situate. Heidi shpërtheu në lot dhe mori vendimin për ta lënë shtëpinë menjëherë pas spektaklit. Nuk dihet arsyeja pse produksioni mund të sjellë Massimiliano në Big Brother VIP Albania, pikërisht kur ajo po jeton një histori dashurie me konkurrentin tjetër në këtë format, Romeo Veshaj. Nga ana tjetër, Heidi ka qenë në gjendje shumë të rënduar dhe është parë të shpërthejë në të qara pas debateve me Graciano, Franceskën, Meritonin dhe Eglen. Heidi është në nominim të vazhdueshëm deri në gjysmë finale dhe tashmë gara për një vend në finale dhe çmimin e madh, po bëhet shumë e vështirë për Heidin.